atmosfera sportive varrehet në hyrje të ndërtesës. Për stafin e këtij hoteli në qendër të Prishtinës, i mbushur me tifoz anglaz, krijimi i këtij ambienti kishte qenë i pritshëm. Mysafirët kishin rezervuar dhomat qysh para një viti, pasi kishin planifikuar të shikojnë ndeshjen kundër Kosovës në stadiumin Fadil Vokri. Na zime për tyne kena marrë pe vitit kalum në nëntor, faktikisht, kur është shorti. Numëri i madh, mos tëm 7% është pëtyne, për na kem edhe na kem arrish edhe me tjertë, për ata kanë boshëm, kërkesa ka qenë edhe ma e madhe, faktikisht me pas të të vishë në dhomë dhe shumë mush. Turistët e huaj bënë që pa vendet e lira të mbesin edhe hotelet më të vogla. Me gjitha të, kjo nuk ndikoj në rritjen e shmimeve. 80% të mësafirë jenë anglez. Hoteli ka 12 dhoma. Shmimet kanë qenë ashtu të njëta, nuk kemi ndryshu të shmimet ashtu si gjithherë. Ardhje se anglezëve ju gëzuan edhe biznes e tjera. Neve si biznes në ka jetë, më thonë, ma shumë kena pas punë këtë vit, edhe është i kena prit mirë, qmimet jenë thonë njësaj. Të kënaqur me çmimet e pritjen u shprehën mysafirët. Ky është vendi më i lirë që un kam qenë ndonjëherë dhe jam shumë i kënaqur me çdo gjë. Jemi duke qëndruar në një apartament afër sheshit. Akomodimi është shumë i mirë dhe çmimet shumë të lira. Fantastic. Pos akomodimit, disa nga tifozët anglez në njërin nga hotelet e kryeqytetit mund edhe të merrnin biletat për ndeshje që po shpërndaheshin nga të deleguarit e Federatës Angleze të Futbollit. Ha ha ha.